buza do ta prek vrerin e kësaj gote. Si vëlla I vogël, po më gjuhet në qaf, I gjithë sherri I kësaj bote, si lypsar, dorën mbaj, ti nuk je. Shtëpia ime, dhomë për gëzime, ti nuk je. Vendi o gjakut, dere konakut, jo nuk je. Jeta ime. Sikur molle kalbur, tjera që I prish, është mërzia ime. S'mbretëron respekti kur njeri u qohet pesh, u dojgjëm si me zjarë benzine, si lypsar, dorën mbaj, ti nuk je. Shtëpia ime, dhomë për gëzime, ti nuk je. Vendi o gjakut, dere konakut, jo nuk je. Jeta ime. Shtëpia ime, dhomë për gëzime, ti nuk je. Vendi o gjakut, dere konakut, jo nuk je. Jeta ime. Jeta ime. Faleminderit shumë, shtëpia ime, zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe t'ju në Odon. Mirë mbrëma, zotri Naim Abazi. Dhomë për gëzime, Ti nuk je. Vendi o gjakut, dere konakut. jo Ti je, ti je. Mirama, të gjithë mirama Kosovë, mirama shqiptar, kudo që të jemi nga që të jemi. E falenderoj Armend Rëzipagiqin dhe Aida Barakun, të cilët e kanë bërë një këngë, një kryevepër që unë e kam në top 5, në top 5 shëntime. Shtëpia ime. Teksti Aida, muzika Armendi, një realizim, një spot fantastik ka qenë të një shtëpi e bukur, dhe mund ta gjeni e ta shikoni diçka jashtëzakonisht e bukur. E gjeni në YouTube, në kanal. Jemi këtu, jemi në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur, jemi në Odon, në sheshin tuaj, këtu në Radio Televizionin 21. Jemi në scenografi të bukur, për glamur, për herë të përmirësuar, ndryshe, kemi thënë, çdo javë mundohemi edhe ndryshe ta bëjmë në mënyrë që ju gjithmonë të gjeni diçka të re të bukur tek spektakli, tek përmbajtja, tek skenografia, tek realizimi, tek gjithçka e bukur që mundohemi ta bëjmë për ju çdo të shtunë në mbrëmje dhe të dielën në mëngjes në ritransmetimin e bukur të saj. E kemi Prishtinën mbrapa dhe
këtu po duket si me qenë deti. Gjithmonë kam vujt Prishtina me pas një det. Edhe nuk e kemi pas kur. Po, nuk e kemi pas kur, nuk na kanë kollë. Kështu që s'ka qenë këtu. Do të kemi shumë çka të bukur sonte, do të kemi mysafir të veçantë, do të kemi këngë, humor, gjëra të bukura. Edhe nga këto gjëra të bukura, edhe kjo gjyra e Gjelbert po të shkon edhe me Ramazan, kështu? Po më shkon me Ramazan edhe tu ju afru pranverës, dyqysh e kom qef gjelbrimin, sa ma shpejt pranvera, sot ishte një ditë shumë e bukur si me qenë pranverë. E falenderoj shumë të nderuarën Diana në Suharek, të cilën e gjeni edhe në rrjetet sociale, edhe në Facebook, edhe në Instagram. Diana Fashion në Suharek. Falenderoj shumë. Të vetën e cila mi ka dritu flok me keratin, kështu që kështu po duke mund për sonte. Cimtutje do të kemi shumë qka, si që paralemrum edhe në fillim, dhe pa humbur kohë, le t'i ftojmë ato, por le t'i falenderojmë nga zemra. Gjithmonë sponsorët anë, ata që janë suporti unë i fuqishëm, e mbështetja ju në mirë, se jemi bashkë. Jemi na, janë ata, është spektatori, telespektatori, një armate të realizatorës që krejt e bojnë një piramid të bukur, tër kolorit, me shumë përmbajtje që quhet Odeon. E në Odeon, shumë të vinë, vazhdim ato që në sjellin satirin, shëvorin, alegorin, e shumë gjëra të bukura. Zonja e zotri për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyr dhe Kulja! Gjëndret vjen e prandirën e hershme e krejtë se ki vizlu. O ja o zemrën dyjave për Sa me qmira jene. rësysh, pedente. Livdanu, knaqë. E ne, diqysh jemi të shku edhe ti dhe kjo, bashkë me qëto që e kanë drejtë zët në platori. Për mas. Për mas, pa Prishtina, interesant për të mirë jena. O, Allah, preke këto, edhe këto, sot me mësysh kjo jemi qaqëna. Qaqëna. Edhe kush na e ko i noti? I do t'i thoti në Po dhe, sa po më pëlqenë që kjo për mas interesant, tash duna me ju kallëzu. E thira kullën me pi kafe, se kesh vetë në shpe. E i thash e kullë, hajde thash pina kafe knoqëm se jena sëllë unë edhe te. Kjo ullëm po pina kafe kur televizori dhez, kur edhe aty Prishtina e vjetën e mere me merë. Kur e këqyra për e bukur, dy lëmen, rrugët krejt kaldërma, e vakt, kun që ata janisi edhe kjo mi përsërit e mi përmen në gjarjet e këtë laherit. Po ku mos mi përsërit, oj, Hyr, po që që kina pas, apo të kujtuhet, që që kina pas shpia të na here e qenefin fën taboret. E pas të